Kandidati për deputeti i Partisë Demokratike Eduard Selami zhvilloi një takim elektoral në rajs të Librezhdit. Prioriteti ynë do të jenë sërish rrugët, asfaltimi dhe përmirësimi i tyre, u shpreh Selami gjatë fjalës së tij. Unë jam fjalën që në këto 4 vjet që vijnë, prioriteti ynë prapë do të jenë rrugët. Asfaltimi i rrugëve tuaja, përmirësimi i rrugëve ku janë, sepse rrugët janë zhvillimi, rrugët janë punësim, rrugët janë shumë të rëndësishme në programin tonë ambicioz për të patur një Shqipëri të zhvilluar, një Shqipëri europiane. Nga ana tjetër, unë dua t'ju siguroj ju që unë do t'jem shpresë i mendimeve, dëshirave dhe nevojave tuaja me votën tuaj në Parlamentin e ardhshëm. Dua t'ju siguroj ju që ju do të përfaqësoheni me dinjitet